Projekti për ndriçimin lejd është duke vazhduar punimet në njësinë administrative të Çoravës. Prej gati një viti janë duke u kryer punimet të cilat sipas administratorit Olge Ribi kanë përfunduar në 90% të fshatrave. Tashmë kanë mbetur pa ndriçim lejd vetëm disa zona problematike që nuk kanë pasur ndriçim fare ose terreni i vështirë pengon punimet. Në njësinë administrative Çoravë, pothuajse të 11 fshatrat janë kryer 90% të punimeve të ndryqimit lejt, me përjashtim të disa lagjeve ku nuk kam pasur edhe më përpara, ose disa lagjeve që janë bërë të reja, dhe ne jemi në proces pune për t'i përfunduar. Si që është një lagje në fshatin Leshnicë, një lagje në fshatin Çravë, dhe një lagje në fshatin Blacë. Aktualisht janë duke punuar dhe punojësit. Momentalisht janë në fshatin Nixhavec Pretush, është rruga që lidh Nixhavec me Pretushën. Njësia administrative e Çravës është një prej më të mëdhave në Pogradec, e cila përbohen nga 11 fshatra. Në këtë zonë jetojnë 9623 banor ose 3100 familje.